Se në mbikëqyrje se janë prodhu gjithë provat e tjera. Dhe provat e tjera janë që ai person ka vajtur të Saljani dhe i ka thënë që të sjell provat dhe Saljani në dosje është që ka premtuar 200 mjera. Po Saljani e dinte apo nuk e dinte që e dinte? Ka premtuar 200 mjera për materialin. Po, dakor, po e kujtonte material të vërtet, ndoshta nuk ka falë Saljani. Atë ka premtuar 200 mjera, pritje se po. Vinë me radhjerët. Ka premtuar 200 mjera. Mëtej, i ka premtuar të azil politik. Dhe këta duke qënë që nuk ka arritur të bëjnë veprimin, ky rekruton dikë tjetër dhe bën atë regjistrim. Saljani nuk ka dieni për një gjithë tilë. Që është që këta kanë shpën regjistrimin, dhe këtu fillon debat i madhë. Kur shpën regjistrimi, i kanë kërku lekët. Sepse dhe aji që bëri regjistrimin, dhe aji që bëri rolin e Gjafajt, agronës e Gjeron Gjafës. Dhe aji kërkon të lekët. Dhe përfundimisht nuk ju dhe lekët. Atere, ata e hapën fjallën, nuk e ka hapur askush tjetër fjallën që për të vërtetën e këti procesi. Ndërkohë, kur hap fjalla, u vërtetua përfundimisht që procesi është një manipuluar, por Saljani e ktheu çështjen dhe mos harojmë që nuk është një kallëzim i rrem dhe nuk kemi në kushtet e kallëzimit të rrem në këtë rast. Sepse veprën penale këtu, kallëzimin në prokurori nuk e ka bërë kryesisht prokuroria. Ka kallëzim, po të lexove titullin thot i kallëzuesi viktim thot. Agron Gjafaj ka bërë kallëzim, zotëri. Ai e ka bërë kallëzimin në prokurori për kallëzim të rrem. Në fakt nuk kemi në kushtet e kallëzimit të rrem në gjykimin tim. I më thellë se kallëzimi i rrem. Sepse ai është prodhim i provave të rreme. Me synime për të goditur ministrin e Brendshëm, por ki parasysh, ministri i Brendshëm ka të bëjë me sigurinë kombëtare. Pra nuk jemi në kushtet e një kallëzimi të rrem të një qytetari që do të bëjë përfitim. Po jemi në kushtet për të prodhuar një situatë destabile në Shqipëri dhe për masat e këtij lloj kallëzimi janë të tilla që në një moment caktuar arritën të prodhojnë një fluks shumë serioz në perceptimin shqiptar. Kishte një të vërtetë të madhe që i vllai i Fatmir Xhafës kishte penalitet në Itali. Dhe natyrisht kjo ishte absolutisht e penalizuar dhe në politik kërkonte ndëshkim. Çka do thotë Fatmir Xhafa? U ndëshkua politikisht jo për këtë pjesë. Sepse po të ishte për këtë pjesë, ka me qindra akuza që ju bëhen antarëve të qeverisë, por Rama nuk vepron. Po për atë që ishte një vërtet e madhe, që i vllai i Fatmir Xhafës ishte i dënuar dhe nuk ka moral në këtë rast që ti ta mbash në Shqipëri të fshehur dhe të mos e shtihesh në Itali. Në cilë u mor masa? Fatmir Xhafa u shkarkua nga ministri dhe ai u detyruar të vetë bëj dënimin. Dhe në këtë kuadër, kjo pjesë quhet ezaruar dhe quhet merit e Saljanit, i cili arriti të prodhonte në Shqipëri një situatë e cila natyrisht është luftë politike dhe është fitore politike e PD-s, është fitore politike e Saljanit. Kur këto përmasa i te i kaluan tani këtë akt dhe u kthye në prodhim provave të rreme për të sjellë destabilizim të rendit në Shqipëri, këtu pritet se kemi probleme. Dhe provat që janë prodhuar janë të gjitha provat të cilat ndodhen në dosje. Dhe e pash dosjen, e lexova me vëmendje dosjen për të kuptuar ku ishte manipulimi. Jo, nuk ishte manipulim. Dhe jemi në kushtet e dienisë të plot të akuzës të rem. Pra, e dinin. Edhe njerë, dosja flet për këtë gjë. Dhe ka të gjitha provat brenda dosjes se cila vërteton akuzën e rem. Në të gjithë artikulimin që pasot ju, nuk u fol fare mbi këto fakte, po u fol mbi kauza politike.